Criza e migrantëve, faktikisht, ka nxjerrë në pa një fytyrë jo fort këndshme të Bashkimit Evropian. Pra mënyrën se si e trajton Europa e migrantët, në rast parë Europa në shumë raste është shkaktare vetë e problematikave të vendeve nga ku originojnë, nga ku vijnë këto emigrantë. Flasim për Afrikën kryesisht. Po edhe në vendet tjera, pse jo? Se fundi fund kuadrët NATO-s apo të angazhimeve tjera në disa përplasje, në disa luftra që kanë botë edhe evropianët kanë nisën e tyre. Një, jo shqiptarët. Evropianët janë pesha e madhe, ekonomisë botërore, vendimarrës botërore, politikës botërore. Dhe faqja jo e këndshme që paraqet Europa në këtë aspekt është që mënyra se si e trajtojnë. Pra nuk i trajtojnë me rregullim të punëve atje brenda të ndihmojnë, po i lënë që tenden detreve. E para, e dyta, mos harrojmë atë voglushin e vogël, që na fqarin që u gjend, mos an doli e nxorri deti të mytëm, se janë gjëra që duhet i kuptojmë se kemi të bëjmë me njerëz. Edhe janë, edhe ato që bëjnë atë migracionin janë njerëz, po falim. Kemi pak empatik thua, po. Po edhe populli europian apo shqiptar është i përbërë po nga njerëz që ka fëmijë, ka hallë, ka gjëra të tjera. Dhe Evropa në këtë rast nuk ka pse problematikat e saj drejt emigracionit, ftohtësinë e saj relative drejt emigracionit, po t'ju bëjmë një paralele të vogël, për shembull, Turqia mori në val të nxehtë të luftës siriane 3.5 milion sirian dhe janë 1 milion a 1 milion e gjys afganë, ku diun çfarë tjerë, duhet të ketë janë 4-5 milion emigrantë sot Turqia dhe i ka problem social dhe ekonomik brenda vendit vet, po mos harrojmë që ka dhe shtete të tjera si punë e Jordanisë, Libanin që jugut që kanë po them po për zonën Libanin që kanë me miliona sirianë palestinez dhe nuk kemi pse tani mund të kthehet në precedent mfal të marrim një skenar pozitiv në precedent ky rast është kthy ky në rast sepse Gjermania ka ishi ku do ja mund të marrë shembull dhe të ndjeki dhe ka mundsi të bëj unë një lidhje paralele me edhe Gjermania. Se po thosht e Spahiu që ka liberalizim të legislacionit. Po, jo, legislacioni europian, si me thonë, po filtrohet. Nuk po liberalizohet. Po thosht që ne do përzgjedhim 1, 2 dhe 3 se kanë nevoj. Po nuk po liberalizohet. Ne kemi njërë drejtë të hajë dhe i shikojmë edhe ligjit si funksionojnë. Gjermania sa po e shtrëngoj ligjin e migrator, edhe thot mund të marë parasysh edhe vendet treta. Si Shqipëria. Suedia mund na e kërkoj dhe Gjermania thua të njëjtën gjë si Italia. Suedia po ashtu ka marrë masa. Do i themi po. Edhe Suedia i ka shpërsuar dhe të marrim një skenar pozitiv për Shqipërinë. Themi me entuziazëm që në 2030 mund bëhemi dhe ne pjesë e Bashkimit Evropian. Po 2030 është për 6 vjetësh. Po çfarë do i ndodhi ti kampi tash do jemi me vendi tret? A de kapi dhe herë shkuli e çojmë i vend tret ku?